Mesnatën e shkuar përfundoi afati i dorëzimit të listave të kandidatëve nga subjektet politike që do të marrin pjesë në zgjedhjet parlamentare të 8 majit në Maqedoninë e Veriut. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve në Shkup bëri të ditur se brenda këtij afati 17 parti dhe koalicione paraqiten listat shumë emërore të kandidatëve, duke plotësuar kështu kriteret për të marrë pjesë në këto zgjedhje. Vlen të theksohet se prej tyre 13 parti politike dhe koalicione kanë dorëzuar lista në të 6 njësitë zgjedhore, mes tyre edhe Fronti Evropian dhe koalicioni Vlen i Shqiptarëve. Zgjedhjeve parlamentare Maqedonia e Veriut do të votojë me 24 prill në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale. Sipas ligjit zgjedhor, që këto zgjedhje të jenë të vlefshme, duhet marrin pjesë të paktën 40% e shtetasve me të drejtë vote, ndërkohë që një kandidat për president që të shpallet fitues duhet të marrë më shumë se 50% të votave. Në të kundër do të mbahet një raund i dytë votimesh, i cili është parashikuar të zhvillohet në të njëjtën ditë me zgjedhjet parlamentare. Fushata për zgjedhjet presidenciale nis të tejnte, ndërsa ajo për zgjedhjet parlamentare më 18 prill.